Kurti harrej që është para gazetarëve dhe menofti që është para militantëve të vetë. Po, ajo të regën demagogjinë e ti se i ka mësu ato frazat për mensh edhe veç i përdor. Harrej që është para gazetarëve dhe tha gjem një vend në Evropë. Problematik tjetër, a i su dojnë moti para gazetarëve, kështu që... Për ata e ka harru, e ka pos një shkarje të përqëndrimi tina dhe me dofti që është para militantëve të vetë dhe aje priti që kur thët gjema një vend në Evropë që partia e parë është me modhe se dyta e treta, ata kanë me fillu me reshu blakën, me thonë bravo, Albin Baba, po fatkecësht që lej para gazetarëve të pregaditën edhe në qintët e sekundit e murë përgjigjen cilën e meritajnë. Fatmirësisht do thoja. Sigur ligjerimet që i kanë shkollën politike, kur del Albini aty, fillon me ligjeru edhe ata tjertë në alen e ngojnë koj hapën krejtë edhe në fund filloj me duar të rëgjë. Kjo që po e përmend Arlindi është vërtet fatkeqësi e madhe, sepse njerëz si Albin Kurti po e bëjnë normë, po e bëjnë krejt normale rranën, mashtrimin, demagogjin, dhe kjo gjë imponohet edhe në shoqëni, sepse kur të parët e shtetit sillen në një mënyrë të tillë, gënjejnë pa turp dhe vazhdojnë jetën sikur mos të ketë ndodhur asgjë, edhe ne si qytetarë thjesht një farë forme keq edukohemi nga ta, dhe mendojmë se hajtë se po bëj ka kështu, ose disa që janë matri mendojnë që për me u bo kryeministër duhet me qenë gënjeshtarë. Adim pse vjen kjo, se nëse këthejmi pak, për shambull, të non shkurti, dite e zgjedhjeve, Opus Consulting e pat boni një anket, edhe vetëm 2% e kemi pas qytetarëve që kanë deklaru që votojnë për plan program. Më thonë, kjo është një kallëzus shumë i madhë, edhe që i bjen që shumica e qatynë, ose 60% e qytetarëve votojnë për liderin. Derisa nuk arrina me ndryshu sistematikisht këtë farë mendësie politike, atër kena me pas demagogë si Albin Kurti sa dush. Ne nuk mundëm me ndryshu mendësin politike, sepse ne prandaj zgjedhim politikanët, që politikanët të kenë së paku etikë. Por kur minimalja, baza, etika mungon taj politikan, qka kemi me logarit në ta? Të me thonë, e kemi bo një gënjeshtar, prandaj është fatkesi një njeri si kur Zotri Kurti, se na nuk kemi mendu që duhet me i bot partë të shtetit mashtrus, njerës ose të tjerët që keq përdorin shtetin, që vjedhin, që korruptohen. Ne po kërkojmë një zgjidhje e cila është më e mira e mundshme për jetën tonë, do me thonë thjesht një njeri i cili bazën së paku e ka, nuk del me gënjy, nuk del me korruptu, nuk del me vjedh, dhe shteti e stutje, jo një politikan i cili kryen një farforme norma tilla edhe në shoqëni. Unë kom pas një farë shpresës se ne e patë mësun një farë forme me politikan klasik ose dhe biznismena mbrana në politik, e aktivista politik e më pas shumë pak që na kam përfatsu. Edhe unë jam pro aktivizmit politik, edhe gjithësere kom pas shpresën që një aktivist politik nuk mundet definitivisht me kalu në këtë stadin kaq të olt, edhe me dalë për një me kaq gënjeshtar, kaq mashtrues o ka dalë Albin Kurti. Se në fund ditës, ai pse është aktivist politik, është se ndërtohet në bazën e disa parimeve. Edhe aktivist politik, edhe hajnë, përbes nuk shkon bashkë. Nuk shkon. U përmend lideri që votohet, se cili prej nesh fatkeqësisht votojnë vetëm për lider, jo për le themi projektet, premtime, gjëra të tilla. Vlora që toku mbrëm këtu në Rubikon me Adriatik Elmendin, e kritikoi Enver Hoxhajn për atë deklaratën që dha. Ka lider Partia Demokratike, po thehet Partia Demokratike? Aktualisht me sa shihet Partia Demokratike ka një thymi të brendshme. Edhe nuk janë konsistent në qëndrimet e tyre. Do me thonë, shihet një mos dialog mes Partisë Demokratike, sepse është shumë e çuditshme në dy studio ndryshme. Në njëjtën kohë, dy qëndrimet ndryshme me qenë. Do me thonë, është totalisht e pakuptimt, edhe më vjen çuditëse si Enver Hoxhaj, në fakt, nashta edhe s'është ku me ditë sa për më çuditë, sepse na i kujtojmë edhe deklaratat pak më hershme të zotit Hoxhaj. Pak matrona se këto që ishin, nëse fitan UÇK-ja, unë e kom e shku me jetu në Beograd, ka që njona për i deklaratat tina, kështu që nuk kom që ditë, po dëshira e se cilit politikanë sëd me shku në koalicion, me levizjen vetë vendosje, unë e menaj që ai politikanë nuk dhëtë me qenë mon në skenën politike. Për arsye që ai politikan i kalibri tillë nuk ja dën të mirën në shtivene.
çdo kush që sot dënë me shku, me dëshirë, në koalicion, me lëvizje, me vendosje, me mashtruesin Albin Kurti, ai nuk ja dënë të mirën këtij veni. Ai është mashtrues ose i mashtruar? Arlindi ka plotësisht drejt kur e thot këto, unë sipas mendimit tim për shkak se ne jemi lodh me hipokrit. Me një njeri që thot ndryshe e bën ndryshe. Do me thonë tash na jemi të lyp ndryshim. Qashtu që kemi pru zotrin Kurtin për shtet, se ata të tjerët na patën lodh, tash zotri Kurti na ka lodh, ne duhet me kërku zgjidhje më të mirë. Dhe në qoftë se prap gjejmë një zotri Kurti, por me emër mbi emër tjetër, me fytyrë tjetër, s'kemi bo kur gjë. Thjesht ne duhet me gjetë një njeri i cili së paku ka norma morale, ju përmbahet atyre, dhe pastaj po ashtu ka një vizion të qartë për shtetin, sepse po e shohim që pavarësisht se zotri Kurti është munduar të ruaj figurën e vet, gjasme nuk është i korruptuar, i ka ndalë gjithë shokët e shoqet të korruptuar, megjithatë ai po mundohet se ka problema me i djeg njerëz vetë me shpëtu si figurë, sepse partia e tij është parti një person, dhe në qoftë se zotri Kurti baltoset, atër baltoset partia, por njerëz të kanë kuptu këtë filozofi. Prandaj neve na duhet një njeri ndryshe me vizion, sepse e patëm një zotri Kurti i cili si pat thonë kur kush puna mbar, edhe ne si qytetar nga ajo dëshira e madhe për të pas një njeri i cili nuk është i baltosur, e bënëm zotrin Kurti kryeministër, pa e mendu që ky s'ka punu kur gjë. Dhe okej, në rregull është njeri i pastër, por kjo nuk po mjafton për neve. Neve na duhet një njeri vizionar. Neve na duhet një njeri i cili e din çka po merr në dorë, edhe ku ka me dërgu, kur ka me dërgu. Ka në mesin tonë, në mesin e partive politike... Ka njerëz brenda partive, këto partitë politike kanë bërë që të Kosovë. Se na rrafshemi